Ndërruar shikues për të folur tani për aktualitet të drejtën ndërkombëtare dhe romanin shkencor me titull Infinity Blue, të ftuar kemi autoren e tij, profesor doktor Mimoza Hafizi, profesore në universitet, autore, studiuese e të tjerë. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, profesore. Mirë se gjeta, faleminderit që më keni ftuar në këtë ditë të veçantë, edhe po mendoja se çfarë lidhje mund ketë pafundësia Infinity me këtë ngjarje të spikatura, edhe po shoh në fakt që logoja juaj i ngjan simbolit Infinity dhe më pëlqen. Faleminderit, profesor, që keni ardhur edhe që po ndani këtë moment me ne. Në fakt, nëse mund të bëjmë një hyrje, në fakt do flasim gjerësisht për romanin tuaj Infinity Blue, por meqense sot është kjo ngjarje, ky zhvillim i madh historik ndërkombëtar, sepërket vendit ton, sepërket samitit të Bashkimit Evropian i cili po mbahet për herë të parë në Tiranë, liderët e vendeve të Bashkimit Evropian tashmë kanë ardhur në Tiranë dhe do të takohen sot me Ballkanin Perëndimor. Si e analizoni ose si e gjykoni këtë zhvillim për Shqipërinë? Më duket një zhvillim i rëndësishëm për Shqipërinë, është një mesazh që vendet e Europës ku ne ndrojmë dhe mutojmë që të bëhemi pjesë, japin popullit shqiptar në një moment pak a shumë të vështirë për ne, në një moment të themi depresioni që po jetojmë si kombë dhe gjë që shifet me ikjet e vazhdueshme të shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Ky është një mesazh për të thënë që Europa është me ju, Europa është këtu, edhe që shqiptarët dhe gjithë ballkanasit janë të dëshruar për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe më duket një mesazh shumë i rëndësishëm dhe shumë i bukur. A është kjo ngjarje më e rëndësishme historike ndërkombëtare për Shqipërinë apo ka pasur dhe të tjera, po kaq të rëndësishme sa kjo? Mund të them që është një ngjarje e rëndësishme rajonale. Rajon, në rajon. Në ngjarje rajonale, sepse në fakt kur flitet për integrimin në Bashkimin Evropian, gjithmonë flitet në terma rajonal. Them që është një nga ngjarjet më të rëndësishme, sigurisht që ka patur Shqipëria ngjarje shumë të rëndësishme, siç ka qenë për shembull pranimi në NATO, që është një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë euroatlantike të Shqipërisë, por edhe ngjarje të tjera të cilat nuk po i kujtoj tashit më rishtohen. Po besoj se edhe kjo do të futet në historinë e marrëdhënieve të Shqipërisë me Europën. Nga ana tjetër, si do ta analizoni situatën e aktualitetit në vend? Nga një anë kemi samitin, nga ana tjetër janë njoftuar protesta, si gjykoni ato? Çfarë pritet të ndodhë sot? Mua më pëlqen që ka protesta, unë mendoj që një popull i cili proteston është një popull që dëshiron dhe përpiqet të jetojë më mirë. Kështu që protestat janë shenjë vitalitetit edhe shenjë shpresës për demokraci, kështu që nuk shoh asnjë mospërputhje midis të dy ngjarjeve. E qartë, sa i përket edhe pjesës tjetër që a afron kjo ngjarje, ky zhvillim integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, apo jo? Po, po sigurisht është një mesazh edhe jo më kotë është zgjedhur Shqipëria një nga vendet e rajonit ton për të mbledhur udhëhecit e Europës. Është një mesazh për gjithë rajonin, që rajoni është realisht pjesë e Europës, por për arsye politike bashkimi, të themi, politik dhe administrativ akoma nuk ka ndodhur. Rikthehemi tani të flasim për romanin tuaj të dytë shkencor me titull Infinity Blue, atë që njoftuam në fillim të hyrjes së edicionit informativ të lajmeve të mëngjesit. Në fakt, për çfarë bën fjalë? Si ka nisur shtysa frymëzimi juaj për të shkruar këtë roman të dytë shkencor, duhet të thënë? Po, pafundësia është pjesë e shkencave, është pjesë e matematikës, është një nga shqetësimet e fizikës. Ne fizikanët e përjetojmë si një mungesë përsosmërie kur ka pafundësi në ekuacionet tona. Dhe sigurisht është një trashëgimi e kërkuar në mijëra vite të njerëzve të cilët duan të dinë nëse bota është e fundme apo bota është e pafundme. Dhe nëse është e fundme, çfarë ka për te? Kjo kanë qenë një pyetje që i kanë shoqëruar njerëzit në dekada, shekuj, mijëra vite dhe unë them me kënaqësi që ne jemi brezi i fatlum, sepse sot kemi shumë përgjigje nga ato që të parët tanë nuk i kanë ditur. Edhe është ky kontekst i cili më frymëzon për t'i krijuar vetes mundësinë që t'ia jap edhe të tjerëve disa nga dijet më të përgjithshme të asaj çfarë ka arritur shkenca, por edhe fushat e tjera, pra matematika, fizika, por edhe fushat e tjera në shqyrtimin e kësaj pafundësisë, të themi, të botës, të universit.
Në dekadat e fundit ka pasur zbulime të rëndësishme në astrofizik, në astronomi, për mesazhe që na vijnë qysh nga momentet e krijimit të çastet e para të krijimit të universit tonë dhe këto çojnë në shtyrjen e debatit në lidhje e polemikave në lidhje me këtë çështje, gjithmonë larg më larg duke përfshirë rrotull dije gjithnjë më të gjëra për pafundsinë. Nga ana tjetër profesor janë të gjitha mendime ose si thua ide që të gjithë ne kemi në lidhje me gjithësinë, me universin, me pafundsinë e tij, sepse jo të gjithë na arrim që ta kuptojmë dhe ta perceptojmë, madje edhe filozof ose shkencëtar të mirë njohur kanë thënë që unë nuk mund ta kuptoj deri ku arrin ose pafundsinë e tij. Nëse... Kjo është në fakt deri në pak shekuj përpara është menduar, ka pasur edhe, domethënë ajo përpjekja për ta kuptuar infinitin është cilësuar edhe një farë mëkati, sepse ka patur, ka qenë ideja që të menduarit rreth infinitit dhe rreth pafundësisë i takon divinitetit, i takon plot fuqisë jashtë njerëzit. Pra, njeriu është një qenie e vogël e cila nuk është bërë për të kuptuar gjëra kaq të mëdha. Por njerëzit në fakt nuk kanë rreshtur së kërkuari, edhe hap mas hapi gjithmonë dihet shtohen edhe në këtë fushë. Edhe unë në atë librin tim të cilin e kam konceptuar në formën e një romani, sepse kam dashur që ta t'i jap ato dijet tona t'i jap shumë thjesht, është një personazh kryesor, është një vajzë e cila kërkon pafundsinë sepse ka humbur të jatin. Edhe gjithmonë është kemi në brenda vetes kemi atë ndjesinë mistike që njerëzit që na ikin janë dikun ndodhen dikun shpirtrat ndodhen pafundsisht larg. Edhe ajo përmes ka dashur të, domethënë përpiqet që të komunikoj mendërisht me pafundsinë sepse mendon që aty mund të gjej edhe babain e vet. Kjo ka qenë ajo, kjo është linja e romanit. Kjo është nga pikpamja njerëzore. Ne ta pranojmë nga pikpamja njerëzore humbjen ose vdekjen e njerëzve të dashur. Absolutisht, mundemi emocionalisht. Ne e dimë që ai fizikisht një person mund të vdesë, por emocionalisht jemi kaq të lidhur sa. Absolutisht. Ne duam që të gjejmë një pjesë racionale, pjesa racionale na thot diçka tjetër, por ajo ana mistike që gjithsesi e bart në vetvete sepse jemi që një fragile dhe shumë delikate dhe për këtë arsye edhe kërkojmë, mendojmë që mund të ketë diçka tjetër. Pra në këtë betejë midis racionales edhe mistikes është zhvilluar ky roman, por është edhe kjo ka qenë edhe betejë shumë shekullore e njerëzve për të kuptuar pafundsinë. Kemi gjithmonë atë kuriozitetin dhe si thatë ju, ndoshta vetëm në një mënyrë hyjnore mund të shpjegohet, sepse nga pikpamja njerëzore ne jemi të kufizuar, kemi një perceptim të kufizuar për realitetin që na rrethon. Nuk mund ta shpjegojmë se deri ku arrin gjithësia ose pafundësia e krijimit të universit, sa vite ose sa miliarda vjet ka që është krijuar, nga çfarë përbohet materia, e tjerë gjëra që do t'i analizojmë sot. Po, ka, domethënë, ka njerëz që mendojnë se nuk mundemi t'i kuptojmë. Por ka njerëz siç janë njerëzit e shkencës, të cilët nuk ndalen para asgjëje dhe shkojnë deri aty ku ja lejon instrumenti, ku ja lejon ligjet e natyrës që janë të njohura deri në shkencore që t'i japin disa rezultate. Pra gjithmonë shtyjnë më tutje dhe shohim që vit mas viti, dekad mas dekade, kjo barierë që na dan me pafundsinë shtyhet e shtyhet. Që do thotë që zbulojmë gjëra të reja, zbulojmë gjëra të reja që kemi ditur më parë. Duke qenë se teknologjia tashmë ka përparuar, nëse më parë mund të shihje diçka me teleskop ose në mënyrë të largët, tashmë kemi parë që mjaft persona ndoshta sot kapim gjëra fantastike, për shembull midis nesh kudo, të gjithë jemi të zhytur në një rrezatim, që po të kisha një antenë të vogël sot. Tani kemi rrezatim këtu. Është një rrezatim në zonën radio, zona radio e valve është valë që përhapën, edhe ne për të komunikuar me spektatorët në televizion komunikojmë informacionet përmes valve radio, nuk janë të rrezikshme. Nuk janë të rrezikshme. Është sigurisht. Është një rrezatim i asaj zone, i zonës radio, i cili ka burimin në fillimet e universit, dhe është rrezatimi i parë që është çliruar. Dhe atë kanë arritur të kapin njerëzit para disa
dekadash, edhe kjo është edhe, ka qenë është edhe një nga informacionet që kam dashur të ndaj me lexuesin, sepse eoma e kësaj vajzës që quhet Marina, e kam zgjedhur emrin Marina se ngjan me detin, edhe kjo rrezatimi ku ne ndodhemi është si një det ku jemi të zhytur të gjithë, edhe që vjen nga fillesat e krijimit të universit, edhe eoma është astrofizikane, studion pikërisht të lloj rrezatimi, edhe e bija merr sigurisht në informacione në lidhje të drejtë për drejtë, por edhe ajo pastaj vendos që të bëhet fizikane për t'ju kushtuar edhe ajo pafundësisë. Edhe ju profesor jeni astrofizikane dhe është kënaqësi t'ju kemi sot sepse një profesor doktor si jeni ju që keni studiuar gjithë jetën, kënaqësi të ndani dietën tuaja me ne sot dhe me teleshikuesit që po na ndjekin. Sa i përket universit, a është ai pafundëm apo veç një strukturë gjigande që soset diku, a ka fund universi? Ose mund të flasim nga kërkimet shkencore që kemi. Atëherë, ajo çfarë dim deri tash e dim që ka një fillesë, edhe e dim që zgjerohet. Dhe ajo që po përpiqemi të kuptojmë është si është ritmi i këtij zgjerimi, sepse faktorët që maten përmes atyre instrumenteve që edhe ju përmendët, na japin disa të dhëna të cilat janë përtej dijeve që kemi sot në shkencë, në fizikë. Kështu që ne duam që ti inkuadrojmë edhe këto të dhëna, pra duam ta fusim, ta zgjerojmë shkencën që t'i fusim edhe këto të dhëna, qose keni dëgjuar lënda e errët, energjia e errët në univers që janë shumë të rëndësishëm në këtë evolucion universi, atëherë ne mund të japim përgjigje dhe pyetjeve më të përtejme se sa ajo çfarë dim deri tash. Ju thash që ne dim se ka një fillim, po e kapim të çastet e fillimit përmes edhe këtij rrezatimi që sa po ju përmenda, por edhe përmes disa informacioneve të jo të drejtë për drejta, dhe duke ditur se si zhvillohet ky univers, ne mund të kuptojmë pastaj nëse ka universe të tjera që quhen universe paralele, nëse me këto universe ne do të kemi ndonjëherë mundësi komunikimi e tjerë. Pra janë çështje të shtruara sot për zgjidhje. Por është kaq gigant, kaq i madh, sa ndoshta është e vështirë që ta perceptosh fundin e tij. Është se deri ku arrin. Është shumë gigant, domethënë jeta e tij aktuale është gati 14 miliard vite, gati 14 miliard vite, ndërkohë që sistemi jon diellor është dielli është formuar pak rreth 5-6 miliard vite më parë, edhe toka jon është asaj moshe çik më vonë. Pra, po flasim në terma, ndërkohë që njerëzit janë njerëzimi, inteligjenca është disa vjetra mijë vite, jo më tepër se kaq. Pra, ne jemi një interval shumë i shkurtër i gjithë kësaj historie dhe po kemi atë ambicien që ta kuptojmë gjithë historinë dhe ta kuptojmë edhe të ardhmen e kësaj strukture. Të gjitha këto jam munduar që t'i jap në terma shumë të thjeshtë dhe tek libri. Përsëri kemi atë kuriozitetin për të zbuluar gjithnjë më tepër, edhe pse ne jemi tepër të vegjël, si thoni ju, në raport me gjithë tërësinë e gjithë universit. Nëpër masa po, por në kapacitet kemi kapacitetin intelektual. Kapacitetin e kemi shumë të fuqishëm, i cili ka arritur të sfidojë shumë pyetje të cilat përpara mendoshin që mund të jenë të pazgjedhshme. Për shembull, aftësia jon për të kuptuar mikrobotën është para 100 vitesh ka lindë ajo shkenca që quhet mekanika kuantike. Ligjet e kësaj mikrobote janë krejt të ndryshme nga ligjet e botës ku ne jemi jetojmë, po edhe jemi lindur, edhe kapaciteti ynë i të menduarit, truri, organi ynë është të zhvilluar, dhe megjithatë ne arrim ta kuptojmë edhe se çfarë ndodh në mikrobotë. Pra, nga ana tjetër, çfarë mjetesh ose aparatura të përparuara ekzistojnë sot për vëzhgimin e universit? Po, janë teleskopët të gjitha gjatësive valore, para një viti u hodhë edhe teleskopi më i madh në hapësirë, gigant James Webb teleskop me pasqyrë 6 metra e gjysmë, që është një pasqyrë gigante e cila ka filluar të jap detajet e para dhe që do të bëjë një kapërcim gigant në dijen tonë. Po përmend këtë sepse në fakt edhe ngjarja e fundit është sonda Orion që është hedhur drejt Hënës, i është rrotulluar në orbit Hënës dhe po kthehet në tokë, dhe është një hap për të hapi joni për të pushtuar Hënën, që më duket edhe kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme për të thënë.
që kur shkencëtarët kanë zbuluar hënën, po ashtu edhe tani që shohim që mjaft, si thua për shembull Elon Musk ose autor të tjerë shkojnë në hënë me anë të mjeteve të përparuara që kanë zbuluar. Po, dëshirojmë të shkojmë në hënë. Kanë deri tash janë 12 toksorë që kanë shkelur hënën në periudhën midis 1969-s edhe për një periudhë 10 vjeçar. Pastaj kjo fushata e pushtimit të hënës e prekjes hënës u ndal sepse interesi u fokusua drejt Marsit dhe prapë jemi kthyer në hënë, por me ambicie shumë më të mëdha për ta shfrytzuar hënën për interesat tona.